vetëm me njëri tjetrin brenda në një stad. Megjithatë në shumë kënd vështrime u pa sikur dumani dje ishte më komod se zakonisht. Mund ta themi diçka të tillë këti? Komod. Ishte një lloj e përsije ndoshta ndaj deputetëve në mënyrën se si u përgjigjen gjithë ato deklaratat që i pati disi të forta. Më komod, nuk e pash më komod, në fakt me thonë të drejtën, pasi është ajo që tha dhe zonja Ymeraj, që ai ishte aty përballë me personat të cilët i ka thirrë pothuajse gjysmën e tyre për të dhënë shpjegime në prokurori dhe shumë prej tyre mund të kenë edhe çështje, megjithëse nuk ka informacion zyrtar. Çka do të thotë që dhe pyetjet që bëhesh nga ana e tyre ai duhet të ishte i kujdesshëm në dhënien e përgjigjeve, pasi duket të parë dhe komentet që është bërë nga deklaratat e mëparshme që ai ka bërë në Kshetin e Lartë Prokurorisë, një dy deklarata ku u keq interpretuan. Po, dhe në këtë në këtë aspekt lirshmëri jo, po ndoshta ishte më i kujdesshëm në formulimin e përgjigjeve në mënyrë që mos të keq kuptohej, siç edhe në komunikim ndryshe me media. Në siç është kuptuar për shkakun në momentet që ka folur në Kshetin e Lartë të Prokurorisë. Gjithsesi ai bëri ato deklarime që ka bërë dhe më herët, ndërkohë që e mshojmë fort faktin edhe një herë përmendi punën e mandatit të prokurorëve të prokurorisë posaçme, ku ajo është një gjë që varet në fakt nga politika, ja kërkon politikës të gjë. Në një farë mënyre, këtu janë në duar të politikës, duan s'duan prokurorët e prokurorisë posaçme, pra dhe një kërkesë që ai e bëri për rikandidim më shumë, se sa për zgjatje mandati. Pra një tjepet mundësia disa një pjesë të, ose të gjithë prokurorët kush ka dëshirë që të rikandidojnë, gjë që do një shumicë të cilësuar për të marrë, pasi është një ndryshim kushtetues. Pra, kjo u përsërit dhe është një, është e dyta herë brenda pak kohësh që përsëritet e njëjta kërkesë nga ana e prokurorisë së posaçme, ndërkohë që një pritet një vendimarrje nga ana e politikës në lidhje me me këtë kërkesë të tij. Edhe në një mënyrë apo në një tjetër edhe ndërlidhen, për të prekur një lloj interesi që në një mënyrë apo në një tjetër. Superior ata në, prandaj nuk është ishin shumë komod, kështu që janë më superior politikanët për mendimin tim në ato takim ditën e djeshme, dhe ndërkohë që të tjera gjëra që mund të përmenden, por jo që nuk diheshin, por që u than nga kreu i SPAK-ut, ishte pastrimi parave që bëhet në përmjet bankave që mshoi shumë, janë banka të nivelit. Si e thon zyrtarisht ajo, edhe janë banka të nivelit të dytë ose mënyra se si po pastrohen parat dhe duhet futet shumë dhe aktorë të tjerë në lojë, gjë që ishin të detajuara edhe në raportin që u paraqit dhe ne kemi diskutuar dhe e kemi lexuar raportin vjetor të prokurorisë për vitin 2023. Pra, këto ishin pak a shumë ato që ranë në sy, ndërkohë që gjithmonë ishte ajo tendenca për çështje konkrete ku pyet për emrat konkret, ku të njëjtën gjë bëhet edhe me ne. Por shumë dhe zyrtarisht kur ne kërkojmë informacion për çështje konkrete, nuk na jepet momentalisht, por një këtë çështje nuk kemi koment. Pak a shumë të njëjtën strategji dhe të njëjtën përgjigje pati edhe ditën e djeshme, por bëhet fjalë për emra konkret, ku u pyet nga deputetët për hetimet në lidhje me kryetarin e bashkisë ose hetimet në lidhje me çështje të tjera, kur për çështje të cilat dhe ne jemi të interesuar, por nuk ka një përgjigje. Pra, kjo ishte pak a shumë ajo që unë pash, por nuk është se ndryshon të shumë raportimin nga raportimin që ishte në Kshetin e Lartë të Prokurorisë, përveç se faktit që këtu ishte përballë deputetëve ligjvëndësve. Është SPAK-a ku duhet?